Këngëtari i mirënjohur Vlashent Sata ka promovuar dhe në qytetin e Shkodrës albumin e tij më të fundit muzikor Hana e Plotë. Në organizimin e bashkisë Shkodër, këngëtari që ka performuar në skenat më të njohura europiane e botërore ka qenë edhe në Shkodër, teksa ka kënduar këngët e albumit Hana e Plotë përpara publikut shkodran. Albumi Hana e Plot ka këngë të cilat flasin për fëmijërinë, shokët e parë, lojërat familjen, dashurinë dhe sfidat e së ardhmes. Këngët e Vlashent Satës janë him për kohën e bukur që ikën dhe gjithashtu për vlerat e një vendi, duke reflektuar jetën me ngjyrat e saj.